Besimtarët e krishterë shqiptar festuan sot Pashkët, një nga ditët më të rëndësishme të fesë të tyre. Mira besimtarë mblodhen në mesnat pranë objekteve të tyre të kultit për të dëgjuar porositë e udhëzve të tyre krishtar dhe për të uruar njëri tjetrin për festën. Në katedralen e Shëmpalit, ceremonialet e posaçme i udhoqi drejtuesi i Kishës Katolike për Tiranën dhe Durrësin, shkëlqësia e tij Rok Mirdita. Ai citoi në fjalën e vet për Pashkën Nobelisten shqiptare të paqes Nën Tereza, që ka thënë se ajo dhe gjithë të tjerët i shërbejnë Krishtit duke i shërbyer çdo njeriu, pavarësisht nga tiparet e tij natyrore, fetare apo shoqërore. Në dritën e Krishtit rigjallur kem të pavlera madhështore njeriu, që është krijuar jo për të vdekur, po për të jetuar në amshin. Në këtë na të dashur, Allahun e mëshirshëm, jeta e ka mundur vdekje. Udhëzit kishtaru bën thirrje besimtarëve për Pashkët që të mbrojnë të varfrit dhe të bashkëpunojnë për të siguruar paqen edhe mirëqenien. Ata thanë se vetëm me besim të palëkundur mund të dalin nga gjendja e vështirë dhe nga errësira e varfrisë. Tashmë në Shqipëri është bërë traditë shumë shekullore që festat fetare të gjithsecilit besim të përfshijnë të gjithë qytetet dhe banorët, ndërsa besimtarët respektojnë traditat e njëri tjetrit. Toleranca fetare, harmonia dhe bashkëtesa mes komuniteteve të ndryshme fetare është një nga tiparet dalluese të shoqërisë shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Pas meshës tradicionale të mesnatës, besimtarët katolik të Shkodrës u mblodhën në mëngjesin e sotëm në katedralen e tyre për të kremtuar së bashku të dielën e Pashkëve. Mesha u ullhojsh nga arqipeshvi Shkodër Pultit i mëzotën Gjelma Safra, i cili iftoj besimtarë të angazhojnë më shumë në mbrojtje të jetës dhe të paqes. Në të djelën e Pashkëve, arqipeshvi Masafra i kushtoj vëmëndje fenomenit të gjakmarjes, ndërko që kërkoj nga besimtarët që në shëmbullin e Jezu Krishti të shërbejnë faljes dhe pajtimit. Pashkët janë fitoria e dashurisë, janë fitoria e faljes. E sot të keme dhe një dhe të themi një lajmë të mirë, se edhe në fshatë këtu afrë në Hotiri, do të realizohet një pajtimi tjetër. Si me 17 janari, u realizuan 4 pajtime me shumë vrasje që kishën qënë në mbilis familjeve. Nuk mund të mos jemi paqësuesit, nuk mund të mos jemi ata që marrin dhuratat e i fanët të tjerëve, e që të jemi të gjithë të dashur besimtarë, angazhuesit, për të angazhohemi për të qenë në paqe me të gjithë. Pas meshës së Pashkëve, mjedisit e arqipeshvisë së Shkodrës u vizituan nga një numër i madh besimtarësh dhe autoritetet vendore, të cilët i shprehen urimet e tyre klerikëve katolik të Shkodrës. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Me thirrjet për paqe, bashkëpunim ndërmjet njerëzve edhe në Kosovë po kremtohen Pashkët që simbolizojnë ringjalljen e Krishtit. Në manifestimin e mbrëmshëm me rastin e kësaj festeje me meshën e ringjalljes në katedralen Nën Tereza në Prishtinë, i peshkvi i Kosovës Dot Gjergji tha se mesazhi i Pashkëve ka në thelb thirrjet për paqe, dashuri, pajtim, jetë të drejtë dhe se lutjet e tija shkojnë për të gjithë qytetarët e Kosovës pa dallim. Dhe që në zemrat e tyre të mbretëroj paqja, shpresa, dashuria, ngushëllimi i Zotit. Ju të gjithë, ju në bëshloj me klifin e të rëngjallit, mos keni fritë, unë jam me. Krishti në gjallit, në dashë të gjithë, të njajtën pashë, njajtën kësën, të njajtën dashurit, dhe në përcijet drejt jetës e pasosë. Udhaja që politike fetar kanë përgëzuar qytetarët e krishterë duke vënë theksin në thelbin e kësaj kremteje që qëndrojnë në veprat e mira në paqe, harmoni, dashurie në bashkëpunim ndërmjet njerëzve. Pashkët paraqesin kremten më të madhe të kalendarit liturgjik të krishterëve që shënojnë ringjalljen e Krishtit si pas beslidhjes së re që kishte ndodhur 3 ditë pas kryqëzimit të ti. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.